synon të përmirësoj ndoshta konkretisht? Është diskutuar në këtë forum në terma konkret, aty ku ndoshta ka më shumë nevoj sistemi i shëndetësisë për të pësuar edhe ndryshime, apo për të pranuar edhe ide të reja nga ky forum? Atëre, kongresi është organizuar pati një seancë plenare, naturisht do me thënë, ku ishën të praniqëm edhe ministri, ishën mjaft aktorë ndërkombëtar të cilët janë partnerë tanët në politikat tona shëndetësore, pati një organizata botërore shëndetësisë, e qeveria zvicerane, nga disa organizata të komeve të bashkuara, dhe pati edhe ministrat të rajonit ishën të praniqëm edhe ministri i shëndetësisë të Kosovës, a i Maletozi dhe i Macedonisë të Veriut. Pra sezioni i parë ishë një ndarje vizioni, një ndarje politikës, dhe pastaj kongresi është organizuar në panele, janë 10 panele, nga të cilët 4 ishin sot dhe 6 do të jenë nesër, të cilët janë të fokusuar në problematika të veçanta, pra në problematika më teknike. Për shumë sot, ndam vizionin për financimin e sistemi shëndetësor, pati një panel që ishe fokusuar për modelet e kujdesit shëndetësor në nivelin parsor, në ato që ne quajmë modeli me qytetarin në qëndër, modelet e qëndrave tashmë të kryuara dhe që është edhe vizioni i vazhdimësis të krimit të qëndrave shëndetësor në sistemin parësor, a i qëndrave shëndetësor të modelit socio-shëndetësor. Pra, kryqytetari nuk zgjidh dhe nuk shtron vetëm problemet që ka me shëndetin ose me sëmundjen, por edhe me problemet e tjera që lidhen me sëmundjen dhe që i asistohet aty. Ndërsa nesër do të kemi përsëri panelet të tjera të rëndësishme, si që është a i që fokuson mbi digitalizimin. Sot përsëri pati një panel mbi emergjensat edhe mësimet që ne kemi nëzirë nga Covidi dhe që farë nga duhet për të përbaluar në të ardhme. Nesër do të kemi një sesion përsëri për përbalimin e sëmundjeve transmetueshme, nga e cila ndodhë rreth mbi 70% e humbjeve të jetës në popullat. Do të ketë një sesion tjetër i cili do të jetë i fokusuar në farmaceutik, një sesion tjetër i cili do të jetë i fokusuar në ligjin e ri të spitaleve dhe mënyrën e re të organizimit të sistemit spitalor në bas të arritjeve që ne kemi dhe duke u bazuar dhe në ligjin e ri. Pra duke i prekur pak nga të gjitha për të formuar pazë, një pazë të plot. Jo do me thonë duke i parë në thellësi, sepse nuk mund e që në një seancë ose në një seancë plenare të shpalosësh të gjitha problemet, por duke u ndarë në panele dhe duke i shkuar në thellësi problemeve teknike si pas topikave të caktuara. Pra naturisht në bazë të këtyre, do të dali në fund edhe rekomandimet që naturisht do me thonë do të bazohemi për të quar për para politikat tona dhe pse jo nëse kemi ndonjë gjë që na duhet ta modifikojmë, pati që ta modifikojmë. E kuptoj.